Und im Flammo Schorling, der Firma Focus Strategie GmbH in Luzern, und ich habe im Sem Online in Mathematik. In der Video in der Kaluer, ein paar Rosten ein paar, wo ich habe zwei Vektoren, die sind identisch. Das heißt, ein Vektor ist thjesht zgjatja e tjetrit Vektor, das heißt. Ja, Bram, Vektor Rehe ist ne drejtzen G. Apo, Vektor Rehe ist ne drejtzen H. A, ich bin ein Njejta. Tash do me po një rast ku dy vektorë janë paralel, ha? Po e kontrollojmë tash vektorin G dhe I. Hopi parë është me kontrollu a janë kolinear apo jo. Ha, për me ditë pastaj a me kërku për ha, ku me kërku më pastaj zgjidhen, ha, do të thonë në këtë pjesën konal kolinear apo ka poshtë jo kolinear, ha, ka poshtë jam. Sepse nëse nuk janë kolinear, na kontrollojmë për prerje dhe apo janë shtrembë. Nëse janë kolinear, ne kontrollojmë thjesht a janë identik apo paralel. Do më thonë, po fillojmë të kolineariteti. Qysh e zbulojmë kolineariteten, e marim vektor drejtimin, do thot. A? Në cilën drejtim po shikojnë vektorët. Se nëse shikojnë të dytë në të njëjtin drejtim, janë vetëm dy zgjidhje. Ose janë identik, a? Do më thonë një minjo, ose janë paralel. A? Do më thonë, të dytë shikojnë në të njëjtin drejtim, po janë dy paralele. A? Sikur në rastin e shkallëve. Ha, do më thonë ato dy shtagat majtas djathës, ato dy drut, hojta, qështë e thu, ato dy e në paralel, shikojnë e të njëjtin drejtim. E pra, e morën vektorin I. Vektori I I ka, ha, vektor drejtimin, 5, 5, 5, dhe vektori G ka drejtimin 2, 2, 2. Ha, do më thonë 2, 2, 2. Dhe tani, japim njënit ose tjetër, japim... Për shembull, po thojmë që, na e marrim një germ, më kanë një tjetër germ. Ose mund të marrë për shembull germën ne, ose me, ose pavarësisht sa e pi marrim germën ne. Do më thon tani e kontrollojmë, a ekziston një ne i cili zgjedh, na zgjedh ekuacionin tonë. Ja, do më thon. Ne shkruajmë këtu. A e kemi 3 ekuacione, një të panjoftur, zgjidhja është thjesht, jo 3 po, 5, barës dhe 2 në, 5 barës dhe 2 në, 5 barës dhe 2 në, ha? Ta shë ku marë dhe në video në kalumë dhe në këtë video një rast të thjesht ku x, y dhe z janë të njejta, ha? Për shembull, paramendojmë një rast ku e kemi këto 8, 12, dhe 6, në këtë rast shpresojmë se nëse kërkujmë kolinearitet se në tjetër në rast e kemi për shembull diçka si kështu 4 a 6 3. Edhe këtu kemi një zgjidhje, a për shembull këtu ne na bën këtu 2 herë ne 2 barazë ne. Edhe këtu kontrollojmë është e njëjtë, po ne barazë 2 edhe këtu 2 barazë ne. Edhe këto zgjedhim këtë, në del në barazë 2.5 në barazë 2.5 pas të do më thonë, a, e kemi a, një në të përbashkët ja. Do të thotë kolineariteti. Po, tash është pyetja, identik ose paralel? Kjo është pyetja, ha? Do më thonë me shiku, po shiku në të njëjtë në drejtim, 5-5-5, ha? është vektori, përshem 5-5-5, është këto. 1, 2, 3, 4, 5, të një 5 në të djotë, 2, 3, 4, 5, dhe, ose 5 këto, dhe 5 për pjetë. 1, 2, 3, 4, 5, do më thonë, kjo është vektori 5, 5, 5. Dhe pyetja është, a është kjo vektor a gjindet këtu, apo gjindet kënej, ose këtu, do më thonë, a jenë identik apo paralel. Dhe tash nana du të me levis këtë vektor, kënëja nej, por ne kemi këtë vektor pozitën, këtë na du të me kontrolu, do më thonë, na tash e pysim vetën.
Nëse marrim vektorin re g apo drejtën tonë, do të thonë re g 031 031 plus s 222 dhe pyetja është nëse zgatim këtë, a mbrim të që kjo pika konelt këtu, të vektor pozita. A nësë jënë identik, si në rrasë në kaluar, kim rri bashkë të këtu të fillimi pikës rehe. E pra shumë të 0,3,4. Dhe e zgjedhim këtë ekuacion, ka që thjeshtë. 0 plus 2s barazi 0. 3 plus 2s barazi 3 dhe 1 plus 2s barazi 4. Ja, do më thonë, zgjidhja këtu e parë është 2s barazi 0, s barazi 0. Këtu, çekim këtu. 3 plus 2s barazi 3. Ja, do më thonë 2s barazi 0, apet s barazi 0. Mirë po duket. Edhe në këtë rast në mërëmt, një, çka kemë këtu? 1 plus 2s barazi 4. Ja hekim nishën e të dy anët dhe kemi 2s barazi 3, dhe më thonë s barazi 1.5. S barazi 1.5, po dalën me këto rezultatet konet, dhe thëtë. Njoni vektor nuk është thjesht zgatja e tjetrit drejtëse, dhe më thonë, dy vektorët e kanë një, të njëtë në drejtim, po janë paralel, pasi, dhe thëtë, këj vektor këtu, vektori 5-5, ku e ka këj pozitën? 0,3,4, është këtu 0, 3, 2, 3, 4 për pjetë, 1, 2, 3, 4, këtu fillon këj vektor, dhe levis 5 hapën e në për para, 1, 2, 3, 4, 5, në të djathë, 2, 3, 4, 5, për pjetë, 1, 2, 3, 4, 5, këtu është vektori unë re i, i cili definon drejtëzën i. Do të thotë janë paralel. Drejtëza i nuk e përmban pik fillimin, apo vektor pozitën 0,3,1, ose anasjeltës, drejtëza g, drejtëza g nuk e përmban, nëse zgatën drejtëzën g, nuk e përmban pik fillimin 0,3,4. Po, përshikojnë të dytë në të njëjtin drejtim. Për këtë arsye, thojmë këta, këto dy drejtëza janë paralelë.